Përshëndetjenzënës të dashur, ja ku po takohemi përsëri. Sot do të zhvillojmë një orë mësimore nga lënda e edukatës qytetare. Njësia mësimore, turizmi. Rezultatet e pritura, hulumtoni dhe identifikoni vendet turistike në Kosovë. Po pranzënës, pasi ta mësoni mësimin sot, ju do të jeni në gjendje të gjeni vendet turistike në Kosovë. Pran vetës duhet të keni librin edukata qytetare 4, pra librin bazë, dhe ato t'i hapni në faqe 104. Jemi gati? Mund të vazhdojmë? Të shohim? Të hymë në temë? Ja, pra, qëfar po shohim këto? Sar kemi kohë të lirë, ne mendojmë ku të shkojmë, të knaqemi pak. Ashtu pra, ne të gjithë mendojmë. Dikujt i pëlqen kampimi, ja, po shini, me tenda, në pëll. Dikujt i pëlqen deti, dikujt i pëlqen të kalojnë në natyren e bukur të pyllit. Gjithmonë kemi dilema sepse duam të kalojmë sa më bukur. Atëherë, na vjen në ndihmë agjensionet turistike, me broshurat e tyre. Çfarë është broshura? Broshura është një fletushk, si çdo fletushk tjetër, po brenda shkruan vendet që mund të vizitojmë. Dhe ne zgjidhim vendet që na pëlqejnë, pastaj në hartë i gjejmë ato që të njihemi më bukur me atë vend që e vizitojmë. Besoj që fillua të kuptoni që është turizmi. Vazhdojmë tutje. Atëherë, sot do të mësojmë për turizmin. Të shohim, çfarë po shohim këto? Dy njerëz me hartë në dorë, me çanta. Pra, thjesht janë dy turistë që po kërkojnë vende ku të kalojnë kohën e lirë. Çfarë do të thotë turizmi? Turizmi do të thotë udhëtim për argëtim. Turizmi përfshin veprimtari të ndryshme si vizita, pushime disa ditore, apo edhe kampim e tjera. Persona që udhëtojnë për argëtim quhen turistë, si këta dy njerëzit këto, ky çifti. Disa njerëz udhëtojnë për të bërë një veprimtari të cilën nuk e kryejnë dot në shtëpi. Po pra, shkojnë dikon që ta kryejnë atë aktivitet. Shumë njerëz shkojnë në pushime për të larguar nga jeta përditshme, pra nga puna, nga çdo gjë që e bëjnë për çdo ditë. Ose disa edhe shkojnë për të përjetuar një klimë të ngrohtë. Po pra, thënë thjesht, turizmi është argëtim. Turisti është njeriu që e zhvillon turizmin. Të shohim sinonime për turistin, ndryshe mund të themi udhëtar, udhëtues, vizitor e shumë tjera. Vazhdojmë tutje. Fillojmë nga libri. Njerëzit pëlqejnë të shkëputen nga puna dhe të shkojnë për pushime. Turisti është një person që viziton vende të ndryshme. Turizmi është i rëndësishëm si për ata që udhëtojnë, ashtu edhe për ata që jetojnë duke punuar në fushën e shërbimeve turistike. Po pranzënës ka dhe njerëz që miren me këtë fushë e ka në profesion turizmin. Fjallë dhe shpreje kyqe. Turizm, turist, qendra historike, plazhe, vende ekzotike e tjera. Vazhdojmë tutje. Të shohim, çka po shohim këtu? Afrika me disa vende të bukura, por këtu po shohim disa vende fqinje, në Maqedoni, në Maltëzi dhe në Shqipëri. Pra, disa turist pëlqejnë të udhëtojnë në vende të largëta. Dinë që Afrika është në vend i largët për ne, por edhe është ekzotik. Që mund të shohim shumë gjëra të bukura. Ndërsa disa të tjera pëlqejnë të vizitojnë vendet fqinje si që janë Maqedonia, Mali i Zi dhe Shqipëria. Vazhdojmë tutje. Ka shumë arsye pse njerëzit zgjidhin të vizitojnë vendet të ndryshme, të veçanta. Ata mund të dëshirojnë të shohin vende historike. Ja, këto vendet historike më të njoftura në botë, shumë vende historike. Pra dikush turisti mund t'i pëlqej të shkoj të vizitoj. Disa kanë dëshirë të shtrihen në nrezet e djelit, apo disa edhe të zbulojnë një vend të ndryshëm që nuk kanë qenë deri atëherë,
apo edhe të takoj në familjen dhe miqt në këto vende. Është e qartë pra, turizmi është vizita e vendeve të ndryshme. Por edhe në Kosovë, tani më po zhvillohet turizmi. Vendet më të njohura turistike janë Bjeshkët e Nemuna, ja ku e kemi një pjesë këto, Bjeshkët e Sharrit, Prizreni, Shpella e Gadimës dhe Ujëvara e Mirushës. Këto janë vetëm një pjesë e vendeve turistike që i ka Kosova, sepse ne kemi shumë. Por këto që po ishini këto janë më të vizituarat, për atë i kemi zgjedhë këto vende. Të shohim. Thamë që ka njerëz edhe miren me turizëm, pra profesione kanë. Ja po shohim. Çka është agenti turistik? Personi që miret me turizëm, që e ka profesion, po i shohim këto disa turista, dikush po i udhëheq, po i orienton. Pra kjo është një agente turistike. Pra shumë njerëz zgjedhin të punojnë në sektorin e turizmit sikur kjo. Dhe të kalojnë jetën duke u shërbyer turistëve. Kalojmë në detyrat e shtëpisë. Detyrë shtëpie, edukata qytetare, faqe 105. I keni pyetjet, këta e keni në libër, e lexoni mirë njëherë mësimin, pastaj i plotësoni detyrat dhe detyrat e shtëpisë i dërgoni në mënyrë elektronike të mësueset tuaja. Por nuk mbaron me kaq. Të shohim. Çfarë po shohim? Këtu un kam bërë një broshurë. Kam hulumtuar në internet dhe i kam gjetë vendet më të njohura të Kosovës, 7 vende që vlen të vizitohen dhe duke rregulluar dhe kam kriju një broshurë. Ja ti shohim cilat janë vendet që vlen të vizitohet. Po, pra i pari është kompleksi Memorial Adem Jashari, e dini të gjithë rëndësinë e tij. Kemi kalane Prizreni që shumë e vjetër, kalaja Artanës, Prishtina, kryeqyteti i Kosovës, Ujëvara Mirushës, Brezovica ku zhvillohet, skijimi, sporti i skijimit dhe Ujëvara e Drinit të Bardhë. Ju me siguri nxënës keni secili një gjë për të treguar për të tjerët në vendin tuaj. Dhe të zgjedhni një pjesë të saj të vendit tuaj, shkruani për te dhe mundohuni ta vizatoni dhe ta krijoni një broshurë. Këtë nuk e keni obligim, por të kaloni kohën e lirë dhe të bëheni diçka të dobishme. Ku dihet, ndoshta dikur në të ardhmen edhe ju do të bëheni agjenta turistik, pra mireni e bëni profesion turizmin. Deri në takimin e radhës, miru pafshim.